Kjo është e gjitha. Blerina Gjoka, Qendra Bir. Zoti kryeministër, ju morët një nismë për amnistinë fiskale që u hodh edhe për konsultim publik dhe krijoi dhe debate dhe kritika. Pse nuk e keni dorëzuar akoma në Kuvend? Jeni tërhequr nga kjo nismë? Dhe pyetja e dytë, është dorëzuar buxheti faktik nga Ministria e Financave në Kuvend pa raportin e performancës së koncesioneve si detyrim ligjor. Pse nuk është bërë një raport performancë? Për këtë dytën duhet pyesni Ministrin e Financave, Ministrin e Financave nuk jam në dieni të një fakti teknik. Për të parën, e kundërta është e vërtetë. Ne nuk jemi tërhequr, por ne po vazhdojmë të diskutojmë dhe po vazhdojmë të dëgjojmë për të sheshuar të gjitha moskuptimet, keqkuptimet apo edhe për të ekspozuar edhe mosdëshirën për të kuptuar. Amnistia fiskale do të bëhet. E kam thënë këtë dhe e përsëris. Pse do të bëhet? Sepse amnistien fiskale e kërkojnë shumica dërmuese shqiptarë. E kemi parë këtë dhe në këshillimin kombëtar. Ne këshillimin kombëtar nuk e kemi bërë për të bërë një show si që tha. Dhe nëse i keni vënë re të gjitha pikat e këshillimin kombëtar, ose kanë hyrë në rrugën e zgjidhjes, nënat me 3 fëmijë, kryefamiliare, ju është dyfishuar ndihma, sepse e kemi marë si mbështetje nga pjesa më e madhe e atyre që morën pjesë këshillimin kombëtar, dhe ishin gjysmë milioni njerëz. Dhe kështu me radhë, nismat e tjera që mos i numërojmë, mos humbas kohë dhe mos dalim nga pyetja. Dhe jo vetëm sepse e kërkon këshillimin kombëtar, po unë mendoj që nëse politikanëve në Shqipëri ju zhënë drejtat gabojnë më shumë se sa një herë. Nëse sot ne kemi në Shqipëri deri dhe një parti politike të tërë që ka pretenduar të vinë qeveri dhe që është financuar me para të një vendi armik të demokracisë dhe të ekspozuar si armik ndaj gjithë normave në cilat ne besojmë dhe të ekspozuar si armik dhe agresor i kartës së Kombeve të Bashkuara. Dhe nëse në atë parti sot kemi në krye, jo formalisht, por de facto, një person të shpallur non grata për të gjitha të zezat nga Shtetet e Bashkuara, dhe nëse me radhë mund të marim të tjerë dhe të tjera, që vazhdojnë të jenë në skenë, vazhdojnë të pretendojnë të marrin vota, vazhdojnë të pretendojnë dinjitet e pasërtie, ku diun se çfarë, atëherë kush jemi ne me çfarë të drejte që t'i privojmë qindra mijëra shqiptarë nga e drejta elementare për të formalizuar të ardhurat e tyre nga puna në zezë në vendet e huaja? Pse? Dhe kush jemi ne që t'i paragjykojmë 99% të shqiptarve për shkak të atë 1% që është pjesë e gjithë këqijave që kanë të bëjnë me trafikun, me krimin organizuar e tjerë? Ne nuk jemi askushi që t'i privojmë shqiptarët nga drejta për të formalizuar të ardhurat e tyre. Ne nuk jemi askushi që t'ja bëjmë ferë jetën emigrantëve që nuk sjellin dot kursimet e tyre këtu se do të kalojnë në 1001 filtra. Ne nuk kemi askushi që t'ju themi për shkak se ju smundeni. Jo. Dhe kush janë ata që na thonë ne që Shqipëria s'mund ta bëj këtë sepse shqiptarët janë kriminalë? Natyrisht që unë atyre si vëfaj, sepse këtë ja kemi bërë ne vetes. Ja kemi bërë ne vetes për mes politikanësh të cilët nuk kanë lënë gjë pa bërë për ta nxirë dhe shkatruar imazhin e Shqipërisë dhe të shqiptarit, për të luftuar kundërshtarin këtu, por me një kosto të madhe që e paguajnë të gjithë shqiptarët, sepse Shqipëria nuk është as vend i krimit, as vend i kriminalëve. Shqipëria ka
gjakaj duhet dhe vetë si qka çdo vend tjetër, për atë që i bëjnë Shqipëris, vetë Shqiptarë, disa Shqiptarë, këta Shqiptarë, nuk ja ka bërë asë një armik. Dhe këtu shtoj, pa tjetër, edhe ata cilët marrin për sipër të bëjnë ndërmjetësin, apo katalizatorin e të vërtetave dhe të gënjeshtrave me opinionin publik, që kontribuojnë shumë për mjegull dhe për gënjeshtra. Kështu që amnistia do bëhet, ne jemi të këmbgulës, por dhe të duruar që t'i pastrojmë të gjitha ato cepat nga çdo lloj pluri apo çdo lloj iluzioni optik se aty ka plur e pastaj secili do të ketë bindjen e vet. Por një gjë dua ta përsëris. Unë këtu jam i zgjedhur nga shqiptarët, unë përfaqësoj shqiptarët. Nuk përfaqësoj në një shtet tjetër dhe as nuk jam këtu si shprehje vullneti të ndonjë populli tjetër. Që të jemi shumë qartë.